duket që ka një hermetizim Bledi për formacionin, është normale. Jo, më normale. Është normale, ai e shpall kur do ai. Ne jemi të sigurt, Landi, që çdo që zgjedhë trajneri, çdo lloj skeme, çdo lojtari do ketë pluset e veta dhe minuset e veta. Çështja është kush do ketë më pak minuse. Në çdo lloj këdo një gabim. Po këdo që të hedhësh, ti mund të hedhësh brojën, ai mund dëmtohet. Dje po flisja me një kolegu ndim me Max Tashin që është bën emisionin në ABC News, ku jemi bashkë. E thoshte do doja më mirë që broja të luante fillim titullar sepse po ta futësh pjesën e dytë dhe ti kesh bërë zëvendësime dhe ai mund të dëmtohet dhe do ngelesh me 10 veta. Sa ajo është ndeshje që mund të jetë edhe me shtesë. Po të vi punë. Kështu që duhen parë gjithë aspektet, po në fund. Ajo ndeshje është barazimesh me shtesë dhe me penallti, po do shkojë atje. Është ndeshje vendimtare, nuk ka ndeshje dytë, njësh. Edhe ky hermetizim, edhe kjo tërheqje kështu në optimizëm është unë e mendoj pozitiv, më thënë nuk e mendoj që fluturojnë. Më thënë janë mbyllur mos i shqetëso. Ti nuk mundesh e para vet trajneri ka përshtypjen që ka dyshimet e veta. Dhe është krejt normale të ketë dyshime. Për te dyshim po edhe për të kryer situatën. Trajneri don Debiazi, i thoya ke pas një dyshimin në vendimet e tua, tha kush nuk ka dyshime, tha nuk ka mendime. Po nuk dyshove, nuk mendon. Gjithmonë do dyshosh për diçka. Nuk është ti nuk mund të jesh domethënë kaq i pagabushëm. Gjithmonë ti mund të mendosh që mund të gabosh. Atëherë do ta kontrollosh mirë atë që mendon dhe që do të bësh. E dyta, diskutohet që kjo gjë mund të shkojë edhe kundërshtarit sepse aspekti i spionimit sportiv, si spionimi industrial, ushtarak ekziston dhe ai nuk dëshiron që det ti. Okej, sërish kemi Xhodën, ndoshta është me nuk e kemi? Kemi një problem. Okej, nuk e kemi. Okej, po. Ajo është pozitive edhe kjo tërheqja, jo pozitive. Në kuptimin që ata janë diçka të trembur. Edhe ky Urban, ky s'ka folur fare. Herë të tjera ne kemi dëgjuar 4-5-0, ndërsa ky është i tregju, është një ekip i mirë, një ekip i kompakt ka. Domethënë vlerëson nuk është çdo trajner profesionist. Po, një profesionist nuk bën aventura, nuk. Ne na kanë ofenduar në kuptimin e ekipit. Trajneri mund të thotë një gjë. E kemi të kërkoj ndjes, e kemi këto momente Xhoda. Është pa mundur starova me Iko, po do marr të ta dërgoj me videokell më vonë, që bëj një intervistë tani sa kjo për mbasditë kështu. Okej, të falenderoj shumë Xhoda, të falenderoj shumë për gjithçka që bëre për dekanotun dritare. Do ta dërgoj unë me Starovën dhe këto lojtarë që. Okej, të falenderoj shumë. Të falenderoj shumë. Është plotësim për ju. Të falenderoj. Tani jemi në fund, në këtë do doja vetëm një mendim për ta mbyllur, domethënë si edhe parashikim. Kjo është pjesa më e vështirë, Jo, nuk është e vështirë. Puna është që unë jam i çik natyrë që e kam shumë të vështirë të bëj një parashikim kur e di që unë nuk mund të qullos gjë kur i thon, sepse ke kapë një shumë kokë? Jo, nuk bëj llope. Unë një herë vetëm kam luajtur në kotën e Verozhës, kam fituar, pasi s'kam luajtur. Se në atë kohë s'kam luajtur. Po sa vjeç je ti valla, 100 vjeç je ti? Jo, nuk jam 100 vjeç, po jam goxha. Edhe për mua do jetë gjëja më e mirë që ne të arrijmë paktën ta çojmë ndeshjen në barazim, edhe ndoshta me penallti, sepse presioni është tek ata. Besoj se presioni është tek ata. Dhe portieri jon përgjithësi penalltit edhe i pret. Ata portierin titullar nuk e kanë, shpresojmë që. Me kë luan portieri tyre? Portieri tyre luan me Bolognë në Itali, Skorupski. Po. Ai është dëmtuar. Është ndeshje e vështirë Landi. Ne kemi marrë çik shumë me euforie, është ndeshje e vështirë dhe me thënë siç e themi ne kemi ndeshje jetës, ata e kanë në anë ekonomike, sepse situata ekonomike financiare e asaj federatës së polake është. Ora kemi hallin tonë. Mirë, pikërisht. Ata kanë presionin. Parashikimi yt? Çfarë? Jo, do ta thuash parashikimin. Se pastaj kur vetët e berberët atje thon. Çfarë the ti? Çfarë the? Jo, thuaj parashikimin. Nuk inshallah zoti pa. Jo. Mirë, futi bëjnë një libër pastaj parashikim mos bëj. Okej.